Në natën e tretë të festivalit ndërkombëtar të teatrit në skenën e teatrit Skampa është ngjitur Maja Morgenstern, një ndër aktoret më të njohura të kinematografisë dhe skenës, e përshkruar nga media dhe kritika si simboli i teatrit dhe filmit rumun, e ftuar speciale në këtë festival, por emocionet e Majas kanë qenë të mëdha për një arsye të veçantë. I had the privilege, the honor. Unë pata privilegjin dhe nderin të performoj për zonjën Margarita Xhepa, dhe nëse më pyet si unë ndjeva në këtë skenë, mbi të gjitha, unë isha plot me emocione, plot energji pozitive, pasi Margarita Xhepa ishte këtu dhe ky ishte një moment shumë i rëndësishëm për mua, shumë i rëndësishëm. Unë kam luajtur dhe në Tiranë shumë vite më parë, por kjo ishte eksperienca më e veçantë që unë kam luajtur deri tani. Morgenstern numëron me 10 role në filma dhe shfaqje teatrore në Rumani, por roli i saj është i spikatur botërisht. Mbetet ai i Shën Maris, nënës e Jezusit, në filmin e Mel Gibson, Pasioni i Krishtit. Maja Morgenstern është ngjitur në skenën e teatrit Skampa së bashku me një tjetër aktor të njohur rumun, Marius Bodoki, me shfaqjen Marina Andulaj, kur ajo portretizoi artistën e shquar Marina Abramovic, duke sjellë në kujtesë historinë e saj të dashurisë me Ulaj dhe disa prej performancave të saj më me ndikim në histori. Ndërkohë që vlerëson organizimin e këtij festivali dhe mikpritjen e publikut, Maja shprehet e sigurt se do të kthehet në Shqipëri. I want to learn more about her. Ishte një publik mikpritës, ne krijuam batuta mes nesh. Publiku ishte me ne, jo i ndar nga skena. Ka lloje të ndryshme performancash, por ky është një teatr modern bashkohor. Ka mënyra të ndryshme për të performuar, për të përcjellë mesazhet, për të trajtuar artin modern. Sigurisht ne kemi rënjet tona në artin klasik, dramaturgjin klasike, por në të njëjtën kohë unë dhe Marius ne nuk jemi më të rinj, pra është mënyra jonë si të rritur për t'ju drejtuar rinis për qenë kontemporan me brezin e ri. Duhet vendosim nëse jemi me brezin e ri apo jashtë, apo të gjejmë urën që bashkon brezat. Kjo shfaqje është cilësuar nga audienca dhe mediat si një performancë e shkëlqyer dhe mbrëmje e paharrueshme, kudo ku është prezantuar, dhe po ashtu u mirëprit nga publiku elbasanas.